Për të diskutuar lidhur me një temë e cila u bë mjaft e madhe këto ditë, aq më pak në prag të formimit të qeverisë së vendit, ku Dude Balaj, deputeta e cila ka fituar votat nga qytetarët, ka kërkuar që të formohet një komunë e bosnjakëve në Kosovë. Për të folur në lidhje me këtë çështje, në lidhje direkte me mua, është Rasim Demiri nga Vakat. Zoti Demiri, faleminderit shumë që gjete kohë që t'jesh pjesë e Infodes. Faleminderit edhe juve. Besoj se e keni pa në për media reagimin që ka bërë Dude Balaj për formimin e një komune të bosnjakëve, sipas jush sa është i arsyeshëm ky formim e kësaj komune? Edhe një herë faleminderit shumë për ftesën që sot muj me fol për këtë çështje që është shumë e rëndësishme për neve, për komunitetin bosnjak. Secili prej deputetët kanë drejt me kërku ato që është mushme. Se përket komunës, tash nuk e di ju tash a keni ju gabim, a keni dëgju gabimisht, por në anën tjetër edhe Duda ka thonë që ashtu e ka përmend komuna e bosnjakëve. Na që jemi komunitet bosnjak, na nuk kërkojmë me qenë një komunë e bosnjakëve, na kërkojmë komuna e Reçanit. Sipas regjistrimi i fundit që kemi pas tash, në rajonin e Zhupës në Reçan, ku duhet me qenë komuna e Reçanit, Pra të mos jetë specifikisht për bosnjakët. Jetojnë edhe shqiptar. Pra të mos jetë komunë specifikisht ashtu si që ka thënë Dude Balaj, komunë e bosnjakëve, po aty ku ka edhe shqiptar, pra komuna e Reçanit. Okej, veç fjala nuk është mirë që me qenë një komuna e bosnjakëve. Na në Kosovë dim krejt komuna qush janë. Komuna e Prizrenit nuk është, pa marrë parasysh që është një shumica shqiptar, nuk është komuna e shqiptarve, është komuna e Prizrenit. Edhe krejt komuna që janë, edhe na kërkojmë komuna e Reçanit, edhe kemi mbështetje njerëz shqiptar që jetojnë në atë pjesë që po na mbështet për këtë komunë. Edhe do të thotë vetë fjala komuna e bosnjakëve, unë mendoj që nuk është mirë se në Kosovë qush e dim na krejt, po thojnë për shembull për komuna që janë 10 komuna që janë komuna e Serbëve ku jetojnë Serb me shumicën, që ashtu na kërkojmë një komunë, një kërkesë që kemi veç ta dinë edhe që to veç koalicioni Vakat, ku jam unë e kryetari i Vakatit, veç na kemi dorëzu në ministri kërkes për formimi komunës së Reçanit. Mirë, po pse gjithë kjo buj kaq e madhe kur Dude Balaj e përmendi formimin e kësaj komune, duke ditur se ju më herët e keni bërë një hap të tillë. A ndoshta është koha pra kur është thënë kjo çështje, ose kushtëzimi që ajo i ka bërë zotri Kurtit? Po, si që dini edhe ju, Duda ka formu tash shpejt. Partin tash në anën tjetër, na si Vakat, jemi qenë 35 vjetë. Do thotë mas LDK-n, jemi formuar si partin na, koalicioni Vakat, ma heret u konë DRSM, tash është DSB, koalicioni Vakat. Do thotë kemi një provoj shumë mirë, që 35 vjetë që kemi mbështetje prej komunitetit bosnjak. Mënyra që po kërkon Duda, ndoshta sa i përket me nuk është mirë, sepse Duda ka pas mundësi, ka qenë tash në mandatin e fundit 4 vjetë, sa e dim qush kemi përcjell na, Duda Balaj nuk ka përmend kur në asnjë fjalim që ka marrë, edhe ato s'ka pas shumë, edhe ato që ka pas nuk e ka përmend kur në mandatin e vetë komunën e Reçanit. Në anën tjetër, çush e dim edhe na, Duda Balaj nuk e ka bo asnjë kërkesë në Ministrinë për Pushtet Lokal.
ajo ka drejt me kërku, unë nuk jam kundër, as muj me qenë kundër, por nuk mundet tash, para se me formohet një qeveria, tash me kërku diçka që kërkon procedura, që janë procedurat. Edhe unë e kom propozu para zgjedhjeve, kur kemi pas bashk debatën me Duden edhe me Emilian Rexhepi, se na jemi 3 deputet prej komunitetit bosnjak, unë e kom propozu, pa marrët parasysh që kemi partit shtu vetë, unë e kom propozu ta bojmë një marrëveshje bashk, edhe kërkesat ta kemi përbashkët, por Duda ka dal, nuk ka dash shtu me neve ta bojmë diçka, edhe Cila keni dashur ju që t'jetë marrëveshja? Nuk do thot që Duda e ka hapësirë ma shumë me fol në për televizionet, nuk do me thonë që veç ajo lufton për këtë komunën, edhe na jemi, s'muj me thonë që edhe Emilia që sa shkundër, por nëse këshurim tash na si vakatin, na kemi marrë ma shumë mbështetje na pjesë grupes, ku duhet me qenë nëse formohet komuna e Reçanit, na kemi marrë besim të komunitetin boshnak, na kemi fitus, na jemi si adres, edhe na kena me vazhdu punën, dherin tash qush kemi bo, qush kemi kërku sa e përket komunës. Na, do thot, me krejt procedura qush kemi nis, që ashtu edhe unë atë ditë kër e kom pas takim me kryeministrin, na kemi diskutu për këtë çështje, edhe deri tash kërkush prej krejt kryeministrave që kanë qenë, kërkush nuk ka qenë kundër këtë idenë që kemi, këtë kërkesën që kemi na si komuniteti boshnak, as zoti kryeministri Albin Kurti nuk është kundër, por në anën tjetër duhet procedura. Ju thoni se edhe Jehona e Dudebalës franë për media e bëri ato më të famshme sa i përket çështjes formimit të komunës, duke ditur se edhe ju në takim e kryeministrit e patët edhe një kërkesë të tillë, pra edhe ju kërkuat formimin e komunës së Reçanit. Gjithmonë ka qenë kërkesa e koalicionit vakat, por tash te komuniteti boshnak këta e din kush punon ma shumë për këtë komunën, edhe kush po angazhohet ma shumë me qenë në Reçani komunë, te komuniteti boshnak. Por në anën tjetër, tash te shqiptar, na nuk kemi atë hapësirë, për shembull, personalisht nuk kam atë hapësirë me qenë ma shumë prezent në për media, qush e ka mundësi Duda, edhe tash po del që veç Duda e ka këtë kërkesë. Po na edhe atë ditë e kom thonë, na kemi kërkesën, një kërkesë që është shumë reale, por nuk kemi qitë kur as tash, as ma herët, nuk ka qenë si kusht se neve na duhet bashkëpunim me çdo kryeministër, edhe secili kryeministri që ka qenë edhe ma herët edhe tash krejt e kanë atë dëshirën të punojnë bashkë edhe në këtë procesin lidhur me komunën. Teksa po përmendet kryeministri, ju jeni në përkraje të kryeministrit për formimin e qeverisë, apo jo? Të kryeministrit Kurti, tani që më në detyrë. Urna edhe një herë. A jeni në përkraje të formimit të qeverisjes nga Kurti? Apo keni vija të kuqe me ndonjë parti tjetër? Po, me parim po. Po nëse ju ofrohet nga parti tjera opozitare në rast se zotri Kurti nuk i ka votat. Edhe takimi që kemi pa. A do të bëni koalicion edhe me partitë të tjera? Kështu. Unë edhe ma heret e kom thonë që na i koalicion, që ekzistojnë 35 vjetë, edhe nuk është si të partit tjera që vendos veç individi. Unë jam i pari, kështu veç si kryetarin, por na kemi kryesin, na kemi koalicion, edhe takimi që ka qenë me zoti kryeministrin, që kemi pas ftesën para një javë, na kemi përvendim në këshillin e partisë. Qashtu, për çdo verim, partia është që vendos qush ka me qenë,
edhe për pyetje që keni pas, a keni vijat e kuq, na nuk kemi vijat e kuq. Personalisht, as unë prap kam e vendos kryesia e partisë çosh kemi vepru matutje. Unë tash faleminderit shumë që gjete kohë që t'jesh pjesë e Infodesë dhe na shpaloshës të gjitha pikpamjet e vakat sa i përket çështjes së formimit të komunës së Reçanit dhe të ftoj që t'jesh ndonjëherë pjesë e Infodesë dhe të na shpaloshës edhe më në hollësi çështjet që kanë të bëjnë me komunitetin bosnjak. Patëm në lidhje direkte Rasim Demiri nga vakati, i cili dha pikpamjet e tij për formimin e qeverisë së vendit, po ashtu edhe për pikpamjet në lidhje me komunën e bosnjakëve. Të nderuar shikues të Infodesë, ju falenderoj për vëmendjen deri në emisionin e radhës.